Mirë dashur, rikthehem përsëri në studio e tash është koha për me bashkëbisedu me të ftuarën time të radhës. Me mua këtu afër është Arlinda Mexhuani Kushevica, nëse s'pja gaboj mbi emrin, gjithmonë. E kemi ardhur me do thotë ajo ka ardhur për me bisedu me neve për një platformë të ri e cila titullohet Gjendo. Çka ka të bëjë kjo platformë dhe pse është kriju dhe si është kriju, na flet vetë Arlinda, mirë se erdhe. Faleminderit për ftesën. Po, sepse mirë me shëndet edhe mirë faleminderit. S'kam virus. S'kam virus. Jo, vërejmë se kemi harruar ata veç tash ometsi, kështu si pikë vogël në televizion që po përmendet doniherë, sepse ka, sepse që e ka më dikush në e kemi kalu. Gjendo është një platformë, është treg i përbashkët online, e cili i bën bashkë mjeshtrit dhe punë kërkuesit. Definitivisht është një prej ideve më të mira që unë mendoj që i zhdoshta dhe prej zgjedhjeve më të mira. Unë po thon prej emrit gjendo.com. Gjendo. Bash gjendo. Bash gjendo. Bash gjendo. Po e nisim kështu pe gjendos. Tash me siguri ju intereson çfarë ka lind ideja. Ideja gjithmonë është. Është shumë e vështirë me gjetë mjeshtër, e posaçërisht në Kosovë. Po flas mjeshtër, mjeshtër tamam të mirë që mbetesh i kënaqur, mjeshtër hajri. Mjeshtër hajri fitojmë në gjunë popull. Kjo ka qenë edhe një prej sfidave dhe problemeve që kam pas bashkëthemelusit, Amiri dhe Dardani, cilët i përshëndesh shumë, po Amiri nuk mujti me ardhë, se ishte në një takim, edhe njëri ishte me në problem, me nevoj për me gjetë mjeshtër se ndërton të shtëpin, po. Tjetëri në kërkim të mjeshtrit për me renovu kulmin, edhe prej krit gjitha kontakteve që ka ata i kishin, ata përfundoni të kërku në Facebook, Google, të e thirë dikand, a i tjetëri e njën njënin, që e njën njënin, edhe më fund ditës më betëshin kur gjo heq. Edhe të qenë të dytë njerës të teknologjisë, me nevoj, me nevoj për mjeshtër. Qka nëse bojmë një platformë online që kishë me letësu edhe me ndimu gjithve, për me pas qasjen më të lehtë, për me gjetë mjeshtrit, të njëjtën kohë edhe mjeshtrit me gjetë punë më lehtë edhe me pas punë gjatë gjithë vitit. Edhe këto lindi Gjendo. Tu ka lindi Gjendo. Bash Gjendo. Pikërisht nga nevoja personale. A ka fillu platforma? Kur do filloj platforma? Qysh janë procedurat tash e tyre? Platforma është vetë online. Njerëzit kanë fillu me postu kërkesat, mjeshtrit po kthejnë punë edhe kemi një feedback bag i të mirë prej njerëzve. Muj me thonë që si fillim mirë po ecën. Si fillim mirë po ecën. Qysh mund me u bë njerëzit në këtë rast me kërkesat e tyre, po njëkohësisht qysh me arrit deri te mjeshtrit e duhur që aty në ju duhen. E bash që tu të frita. Gjendo është shumë e lehtë për mu përdor. Çka është shumë e rëndësi, nuk ka fake usera. Do të thotë gjithsesi kur të regjistrohesh, regjistrohesh me numër telefonit, me email adresë, ju vjen konfirmimi. Edhe masi që të merë një konfirmimin, filoni me po postin, do të thotë ju duhet një mjeshtër, një kërkes e bon, e poston, edhe në momentin që ti e poston kërkesën, mjeshtrit asaj, lamia, do të thotë mjeshtrit e ati shërbimi që e bon. Në që është hidrauliku, po gjithën hidraulik. Ati në ndërko i shkon një mesaj, një notifikim që ka një pun që përpratë për ty. Edhe të njëtën ko, personi që e ka bo kërkesën për punën, për mjeshtën që pëj duhet, fillojnë me shku ofertat të ndryshme. Gja që ti asni herë s'ki mujtë për para me marë, më rënda ditës ti me dojnë, shko kërkoj një mjeshtër, 2, 3, për me mujtë me bo 3 oferta, shantë s'ki pas asni herë. E vërtet, me mujtë me gjithë një, edhe ato të i dirë në telefon disa persona. Pak minuta shose më rënda, pak orës ty të vinë disa oferta, edhe ti ki me zgjedhë ofertën cila ty duket maj mira. Qka është me rëndësi dhe vlenë gjithësësit theksohet, është që mjeshtrit që kryin punë për mes Gjendos, kanë me qenë të vlerësuar. Dhe të gjithësësi është rating, nëse një mjeshtër ka me bo një punë, edhe unë ka me mbet e knaqën, pa tjetër ka me vlerësu, unë nuk mund e me mbyllë postin nëse nuk e vlerësoj. Mu kanë me vazhdu njerës me më që oferta drisa unë të bëjmë bylljën e postit me e vlerësim të mjeshtrit.
çka tjetër mjeshtrit kur e shohin që po vlerësohen dhe po kërkon më të mirë, edhe ata kanë më bënë punë edhe më të mirë, kanë më mundu, thjesht konkurenca ka më qenë. Normalisht edhe kjo është edhe një formë motivuese, le të themi, për punëtorët, sepse kur e shohin që po vlerësohet puna atyre, mandej gjithmonë e kanë tendencën për më bëhë hala më të mirë edhe me markë si e bëjnë më të mirë. Çfarë ide kisha më thonë gjeniale. Faleminderit. Në fund të ditës është diçka që ka lindur nga nevoja, e pse jo mos më ulëcu jetën edhe neve që kemi nevojë. Un kam nevojë për një hidraulik, kështu dorën zemër. Okay, tash mbas emisioni tregoj që më regjistruat dhe regjistruan gjendo. Edhe gjithmonë edhe për punëtorët, me qenë se jo gjithmonë mund. Po shumë mirë se edhe mjeshtrit kanë me pas punë gjatë gjithë vitit, jo vetëm me sezona. Edhe çka është shumë me rëndësi, po e mendojmë, shumë shpejt dalim edhe në rajon. E pse jo edhe shumë, sa të na bëhet edhe që të viza edhe me dalim edhe në Evropë. Po ku këto viza na kanë shtinë bërë pre? Po, është shumë e lehtë jeta, kur jetohet në Kosovë, edhe ti e ki mundësin me marrë një punë në Gjermani ose në Zvicër. Shkon, e krym punën, edhe kthehesh, edhe jeton shpinë tonë dhe jeton shmendin tonë. Është e sa ide edhe ma e mirë këtu e ditë që këto vende që ti përmende, si Gjermania dhe plët vende tjera kanë shumë nevojë sepse kanë munges të punëtorve. Po, gjithsesi, është një prej planeve tona që thjesht është targeti që ne pa tjetër dhe ta bimë. Në një targë të afert, pa tjetër me marë trekë. Kur më tha që ide i gjeniale, pa të regoj filimet, kur ju kemi prezentu njerëzve, krejt të thonë, u sa mirë, u qëfar ide, sa që në... E, ajo në kanë abojnë rraf që ta njerëz, a për një me është që ashtu. Po, për gjithdo ditë, po bindëm që e kemi bo matë mirën. Kemi pas nevoj shumë. S'kam dyshime, e thash pak ma herët, kur është diçka në nevoj edhe kur ta lecën jetën, se personit që ka nevoj, po gjithashtu edhe punëtorin këtë rast është me të vërtet diçka që ja vlen. Është edhe një sand shumë e rëndësi që nuk ka free text. Dhe të thëtë, është punu në atë mënyrë që jonë bo pytësor për gjitha kategorit e mundshme të shërbimeve. Ka qenë sfidën vete se është dashtë takojmë mjeshtër, të marrim informacione për tëne dhe gjithë shkat tjetë ma e letë edhe për kërkusit e shërbimeve, po edhe për mjeshtrit vetë. Do të është punu me shumë përkushtim, me shumë dashni. Edhe... A ka marrë shumë kodër i sa ka fillu, ose është lansu si platformë? është punu... Muj me thonë dështë ta prafërsisht t'i ku një vjetë gjysë ty, po që me dalë ta mamë si duhet, jo me... Jo hajtë për njësi me rrugës edhe rrugës dhe diçka. Po ju, kemi mëndu në detaje për këtë sendet. Mirë, sa ka qenë interesimi dheri tash? Përmende që njerëzit kanë fillu me bu kërkesa? Po, interesimi është bëjeg i madhë. Muj me thonë që në të regjistrum vëci mjeshtëri kemi diku ofër 400, që veç po shkon të urit numre. Edhe qka është ma e mira, njeni tjetrin po e ngrejnë. Atash regjistrot njeni, shef diqka që ka marrë një pun, i tregon shokot, ose tash unë i tregoj shoqes time që e gjitha një pun që të patë platformë hynë, e që kjo është që ajo që ka na e kemi dashtë. Që thjesht po na bënë me undi mirë. Sa i përket kësaj pjesëmarrës mandete financiare, regjistruesit njerëzit në këtë rast? Atash, deri në fund vitit, kemi vendosë që tjetë papages. Pse kështu, tjetë papages që mjeshtrit të arrin me pa përfitimet që ka gjindu po i siel. Edhe mandej prej januari 2023 do të fillohet me... Do është ta me një përqindje të vogël? Jo, me përqindje, me siguri ose do e shofim gjatë rrugës qysh, po me siguri do tjetë me një pages si fi mujore, që mjeshtrit gjithsesi kishin hargju për me dalë, me shkmu andej, me e pa një puna, po e mera jo. Në platformë mundë një edhe fotografit me jadërgu, të thëtë e shë postin që e ka bo dikosh, mandi të kërkon mjeshtri a munda me pa, që ka ku të ka prish, mund është me bo me një download një fotografi ma e qurë. Vetëm fotografi apo edhe videot këtë rast? Video, ata shumë zone pa kongurse se kompromu. Po, fotografi po pa tjetër. Po, po. Mirë, po përse që edhe videot në qofse nuk janë tash, po përse që regulohet është mundet me u po, me siguri. Qfar mjeshtrish janë, qfar mjeshtrish gjindën në gjindu? Se e regulloa pykja. Në gjithë nuk ka, jonë dikore 98 kategori të shërbimeve.
tu fillu prej... 98 kategori shërbimu, as gjysën garant nuk më imi dit. Tu fillu prej mjeshtërve, ngjyrave, suvatjem, njerëz që mirën me rregullimin e kopshtit, për rrymën, njerëz që bojnë ndërtimin e egrë të ndërtesave, çka tjetër, hapje dhe bunarëve, ka arkitekt, ka dizajnera të ndryshëm. Dhe thët, është diçka që ta mëmë kur ti kime pas nevojnë mu gjithë, diçka kime hynë gjendu edhe kime gjithë. Edhe kime gjendu. Edhe emri, po thot, nuk kem qka me zgjot, ati ma shumë. Ta ma nështë edhe emri, edhe mu gjin. A keni me ndu me zgjeru, më larkë se mjeshtret, më larkë se këto 98? Ne jemi të hapën gjithmonë për i si. Dhe thot, është një fjallë na shumë mire përdojnë, tu pa të bo. Tu pa të bo, gjithë e përdojnë. Gjithë qysh, kemi gjatë rrugës kemi me bo edhe gjanat tjera që lidhen me këta që ka jemi të ashtu e bo. Bukur, a kam jetë diçka pa ashtu kësa i përket gjindus, se nuk e din që ofse e kemi përnbledhë kështu si... Muj me thonë edhe diçka që është edhe një green business, se ti hargjën qatë shumë kohë e rrugë, tu e ndotë ajrin me makinë, tu konë registrosh e merë punën pa pas nevoj me shku me pa vendin, me ullodhë, me mbetën për trafik, kurse në kohë, shkurtë. Thjeshtë kurse në kohë, po në gjithashtu kurse në dhe pare, në këtë rast, të e di që së fundmi qmimi në aftës edhe gjitha këto në janë ngritë. Mirë, falenderoj shumë, ishte kënaqësimet pasën këtu në studio edhe ju shkoftë në barë. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe unë shpresoj që do të shihemi me siguri gjatë... Në platformë do të shihemi. Po pa tjetër platformë. Në balëtë të njerën, së shpeti atë, nga nevoja. Faleminderit shumë. Mirë, që kusë dashur, bëjmë një shkëputje qëpur publicare dhe këtemi pas pak në studio.